Para disa ditësh në komunën e Ferizajt mes kryetarit dhe disa zyrtarëve të tjerë u diskutua për projektin që synon të zgjidh çështjen e furnizimit me ujë të pishëm. Lidhur me këtë, drejtori i urbanizmit Arber Bytyçi ka thënë se projekti financohet nga Bersh, ndërsa pavarësisht se është propozuar Jezerci të bëhet pjesë e digës, nuk i është bashkangjitur fshatrave nëpër të cilat kalon diga e furnizimit me ujë. Po është një ndër projektet më të rëndësishme që nga pas lufta që ka filluar qysh herët që nga viti 2012 me studimin e fizibilitetit që fillimisht është iniciuar nga Banka Botërore, mirë po nuk ka pasur deri më tani një fazë konkrete. Tashmë ky projekt e ka marrë drejtimin e duhur dhe financues pritet të jetë Banka Evropiane për zhvillim dhe rindërtim. Dhe në kuadër të kësaj, në kuadër të bashkëpunimit, pasi që një pjesë kryesore e projektit ka lënë në komunën e Ferizajt, edhe pse nuk jemi pajtuar në vazhdimësi me zgjidhjen që është bën që ka dalë nga ky studim i fizibilitetit, pasi që dihet mirë që komuna Ferizajt ka pasur kërkesën e vazhdueshme që diga të ndërtohet në fshatin Jezerc, deri më tani kjo kërkesë e komunës së Ferizajt fatkeqësisht nuk është aprovuar. Për kundër që ne konsiderojmë që është kërkesa arsyeshme në të gjitha aspektet e implementimit të projektit, gjithsesi edhe për kundër saj komuna e Ferizajt i ka ofruar mbështetjen, gjithë mbështetjen e nevojshme këti projekti dhe do të jem mbështetës të vazhdueshëm të implementimit të këti projekti. Në fazën e parë të këti projekti parashihet të ndërtimi i digës në fshatin Fjeraj dhe përmes kësaj dige, përmes kanaleve të gypore që do të kalojnë në komunën e Ferizajt, parashihet që të bëhet furnizimi në fabrikën e ujit në fshatin e Pleshin, gjithashtu parashihet rritja e kapacitetit të kësaj fabrike në mënyrë që të ketë furnizim të mjaftueshëm me ujë të pishëm për qytetarët e komunës e Ferizajt. Ky projekt nuk ka të bëj vetëm me komunën e Ferizajt, ka të bëj edhe me komuna tjera, gjithsesi pjesa kryesore e projektit ka lënë nëpër territorin e komunës së Ferizajt pas digës dhe ne si komune Ferizajt i kemi ofruar gjithë mbështetjen e duhur që studimi i fizibilitetit të përfundoj sa më parë që të jetë mundur pastaj të vazhdohet me projektin detal dhe më pas edhe me projektin e implementimit, gjithsesi implementimin në teren të këtij projekti si fazë e rëndësishme, më e rëndësishme e këtij projekti. Diga e furnizimit me ujë nis nga Firaja, kalon në Ferizaj dhe qytete në rrethin. Diga ndërtohet në fshatin Firaj, pastaj kanë përmes kanaleve gjypore kalon në Ferizaj. Synimi i furnizimit me ujë të pishëm do të jetë qyteti Ferizajt, Vitia, Gjilani, Kaçaniku, Hanë Lezet, Shtimja, synohet pashtu që përmes këtij furnizimi të sigurohet dhe furnizim alternativ për termocentralet në qytetin e Obiliqit. Ky projekt, sipas të gjitha planifikimeve i realizuar, do të jetë mes viteve 2028-2030.